Bukuroshe, mos u till se na ina policia. A më çon dede banesa? Mos e ki marak tash. Koleg, kqyrni mirë çka po hasni. Se unë pe çoj çikën deri te shpia dhe në rregull është. Mu befasu që s'ke kërkush këtu. Ko është ana? Qenë kërë. Motra jem. Të, të dua shumë bacë. Ti je motra jem. Diell jem, qiell jem, të dua shumë. A po shkojmë te shpia tash? Po, bacë, veç shko ti te kerri. Çika në kerr më tha faleminderit. E ti as më thu faleminderit a. Jo. Pse? Se nuk e meriton ti. Fëmija e din ma mirë se na të mdhajt. Besoj se shumë shpejt ka m'u kuptu roli yt në këtë punë. Ta. A di ti që këtë gazetat mu më njohin, edhe mediat bile folin për mu. Ditën e mirë.